Zotë Elçani, policia e Kosovës, KFOR e ULEX, kanë rritur gatishmërinë për nesër? Pas qasjes agresive dhe stërvitjeve të vazhdueshme në kufi me Republikën e Kosovës, sidomos stërvitja e djeshme, KFOR në vazhdimësi ka rrit kapacitetet e veta ushtarake, është edhe dëshmia e Kavolit, generalit, komandantit suprem të NATO-s, i cili bëri thirrje edhe për shtim të inteligjencës ajrore mbi Ballkan, sidomos mbi Bosnjën dhe Kosovës, dhe ai kërkoi edhe më shumë prezencë, pra më shumë trupa realisht, por ajo çka ai kërkoi edhe më shumë hardware, pra më shumë mjete ushtarake, që besoja nuk ishte palosur gjitha detajet e inteligjencës aty në sesionin e hapur të komitetit të Kongresit, mirë po ishte shumë e qartë ajo që ai deshti me transmetu. KFOR-i ka në vazhdimësi ka shtu trupat, janë gjitha kontingentet shtetet pjesëmarrëse që shtojnë vazhdimisht prezencën në veri Kosovës, po ashtu është edhe policia Kosovës, e cila ka një prezencë permanente në atë pjesë të vendit, kështu që nuk e udoj, po, a ka indicë që mund ketë, nga kjo që thate profesor në Gjëbëdin Spaiu, që mund të bojkotohen, mund të mozalin, ka indicje për tensionin veri, zotë Elçani, nesër gjithmonë flasim, edhe pse alerti është gjithmonë maksimum, kur flitë për veri unë, por nesër, ka informacione? Informacione. Ka një tendencë të vazhdueshme, kisha më thënë, të elementëve kriminal të kontrolluar nga fuqiçi për ta destabilizuar. S'është çështja informacioneve konkrete, ka një tendencë të vazhdueshme, por komuniteti serb në atë pjesë është në presion të madh nga elementët kriminal që kontrollohen drejt për drejt nga pushtetin serbi për të mos u integruar. S'është vetëm çështja e nesërme ose çështja e zgjedhjeve konkrete. Fuqiçi nuk dëshiron që komuniteti serb të bëhet pjesë integrale e jetës politike, ekonomike, kulturore, jetës normale të përditshme në Kosovë. Ky është problemi kryesor. Tendencë vazhdueshme sigurisht që ka, nuk diskutohet, ka vazhdimisht për shembull zëvendëskryetarës Leposaviçit, nëse zgaboj, Doç Prona, digjen vazhdimisht makina, rrahën, ka edhe lider të komunitetit serb në atë pjesë që janë eliminuar fizikisht, nuk ka kurfar rezultate në gjetjen e dorasve. Pra komuniteti serb është në një presion të vazhdueshëm që të mos integrohet. Unë mendoj që duhet një përpjekje vazhdueshme e vetë komunitetit që të çlirohet nga ky monopartizëm në mes të Evropës.